Unë e kam ditë, e kam pritur. Ishte bukur për 5 minuta të një video. Greta, kush është dora punës, Greta? Fitova. Greta, cila është dora punës? Pse e të rejt? Pse e të rejt? Pse e të rejt? Jo, unë e kam prit deri, unë e kam prit deri sa e marr dorëzoll. Ja kam thënë të gjithëve. Mos u mërzit motër, besoj kështu është më mirë. S'do hajm bukë, do mbajmë dje se kemi shtu shumë kile. Okej. Ti do e shofish kur dalish jashtë që është ma mirë, zemër. Mirë. Oh, presion, presion nga BBG. Tu mamin! Baby G-ja po mundohet të jetë si ti, Seli, në vendin tënd, por s'po ja del dot. Edhe po rri me malin. Greta, një pyetje. Po. Kush është dora punës? E djathtë. Bravo, mos fol më. Çka bën lopa Gret? Djathtë. Djathtë. Tani, merruni me Kristin, mos na shqetësoni, se do të me shishe. Paqeta, hajt. Erdi Brikena, Mateo! Briki! Bikullit Briki! Si jeni? Mirë, se me Briki, mustaqet. pse më shkjat me na fol hiq? Se nuk jam kanë mirë. Qysh? Nuk jam kanë mirë. Nuk e kon mirë? Jo, se Se shpirti. Mateo, e ke mirë Brikenën, po qeshte tash, me të madhe. Ha, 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 kërcy. Mos u prek me kohë, E ke mirë Shani. fare. A ka mundësi mu largu? A ka mundësi mu largu? Po, tani, Okej, a ka mundësi mu largu? Mu largu. Ta qëro, se pa ardha unë aty. Do të bëj për këto. Thy tani shporru. Po, kaq, kaq. Ishte tu qesh kjo. Qeshurini, qeshurini, Brikena, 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 e di. Brikena. Iko, se u mërzit pse ishe tani këtu. Qa ka, njeri u shpif. qa ka Brikena? U mërzit pse erdhi tani këtu. E, I bën presion. o Greta. Se erdha unë. O Greta, të lutem je, je këtu? Po. Të lutem se dollapi im atë çantën Nale vetë foli me Tanin pak. Tani. Edhe Dyson. A don edhe ti ushqim trogertit? Të lutem se kam kokën qull. Okej, ciao. Edhe mbaj ndoshta O, Greta. erë. Po vrap jo tani. Iku dhe kjo ndu. O Artan. Artan. O Tani. Tani. O Artan. Kush është? Shëndriti. Halla. Krejt më kam bë presion mos me të votu ty. Unë Mos ty e kum vrit, dasht. mos e vrit trunin shok, bëj çat kirë shifti, mos Jo.